Përshëndetje të dashur miq, mirë se takuam në këtë mësim të ri. Siç edhe e shihni, tema e sotme në mësimin numër 9 në programin Access ka të bëjë me operatorët dhe shprehjet. Një mësim shumë i rëndësishëm, pasi nëpërmjet këtij mësimi dhe të koncepteve që do marrim në këtë mësim, ne mund të ndërtojmë programe database mjaft profesional, programe llogaritës dhe mund të përdoren të programe në fusha të ndryshme, si për shembull fusha ekonomike kryesisht dhe fusha të ndryshme në programe të ndryshme që mund të shërbejnë qoftë institucioneve publik privat, bizneseve të ndryshëm e kështu me radhë. Siç e kemi shpjeguar edhe më përpara, programi Access ka një korrelacion, një lidhje mjaft të ngushtë me programin Excel. Nëpërmjet këto të dy janë programet paketës Office. Ne mund të eksportojmë skedar të punuar në Access në Excel dhe anasjelltas mund të importojmë nga Exceli skedar në Access. Duhet të theksuar se llogaritjet dhe përdorimi i operatorëve dhe shprehjeve në programin Access kanë një specifik pak ndryshe tjetër nga ato të Excelit, gjithsesi kanë ngjashmëri. Ka një farë ngjashmërie, por në përgjithësi specifika është pak e ndryshme. Domethënë, është kjo llogaritjet kryhen në një mënyrë të tillë që janë specifike vetëm për programin Access. Atëherë, pa humbur kohë, le të kalojmë në shpjegimin e tyre. Në Access shfrytëzohen siç e tham përpara, shprehje të ndryshme aritmetike, logjike dhe relacionale, të cilat shkruhen me kombinimin e konstanteve, variablave, funksioneve dhe operatorëve. Por përveç këtyre shfrytëzohen edhe operatorë të tjerë, për shembull siç janë ata për punë me tekste, për krahasim e tjerë. Pra me kombinimin e operatorëve, variablave dhe konstanteve në Access formohen shprehje të ndryshme, të cilat shfrytëzohen për llogaritje ose krahasimin e dhënave. Kalojmë pak më poshtë. Operatorët që shfrytëzohen gjatë llogaritjeve të ndryshme aritmetik njihen si operator aritmetik. Këto janë operatorët kryesisht aritmetik, operatori i mbledhjes, i zbritjes, i shumëzimit, i pjesëtimit jo të plot, pjesëtimi të plot, operatori i mod dhe operatori i ngritjes në fuqi. Le të japim më poshtë me tabelë shpjegimin e secilës prej tyre, pak a shumë gjithse cili nga ju mund të jetë hasur shpesh me këto operator. Kjo është tabelë për mbledhje operatorëve aritmetik dhe këto janë disa shembuj të zbatimit tyre. Për shembull, operatori i mbledhjes na paraqet operacionin e mbledhjes së dy të dhënave numerike, numrave, dhe shembulli 3 + 4 rezultatin na jap 7. Operatori i zbritjes na jep diferencën ndërmjet dy të dhënave numerike, shumëzimit prodhimin e këtyre dy numrave, dhënave numerike. Pjesëtimi ka të bëjë me pjesëtimin jo të plot të dy të dhënave numerike, në rastin tonë 8 pjesëtim për 5, do na dalë 1.6. Pjesëtimi plot ka të bëjë me pjesëtimin ku anashkalohen shifrat pas presjes dhjetore. Për shembull, 4 do na jep vetëm 3. Do dalin faktikisht 3.5, por ne do të marrim pikërisht 3. Fuqizimin ose eksponentin, pra operatori i ngritjes në fuqi, 2 me eksponent 3 na jep 8 dhe operatori mod ose moduli dhe tu na jep një shembull, na tregon mbetjen e një pjesëtimi jo të plot. 8 mod 5 na jep 3, 5 atë 8 hyn një herë, mbetja do dalë 3, kështu që 3 na tregon pikërisht mbetjen e këtij pjesëtimi dhe këtë mbetje na jep pikërisht ky operatori mod. Besoj se tabela është e qartë, shembujt dhe operacionet, rezultatet janë të qarta. Në ngelet për të treguar ato vetëm në praktik në programin ton Access, në databazin ton. Kalojmë. Shprehjet aritmetike. Gjatë llogaritjeve të ndryshme në Access mund të shfrytëzohen shprehje aritmetike të formuara si kombinimi operatorëve aritmetik, variablave dhe konstanteve apo vlerave numerike. Në këto shprehje, emrat e variablave, siç janë emrat e fushave të tabelave, ose në rast të përgjithshëm emrat e objekteve, njihen edhe si identifikator. Të cilët njihen edhe si identifikator, emrat e këtyre fushave të tabelave shkruhen brenda kllafave të mesme, për shembull kështu: L sasia shitje, L çmimi, vlera gjithsej bruto, vlera tatimit e tjerë. Nëse emri i fushës tabelës nuk përmban zbrastira, ai mund të shkruhet edhe pa kllapa.
por me qëllim të shkruhet së saktë në pjesën vijuese të këtij teksti variabla, patjetër do të shënohen brenda klapave. Duke shfrytzuar variabla në kombinim me operatorët aritmetik dhe vlerat numerike, mund të shkruhen shprehje aritmetike të tilla. Për shembull, vlera gjithsej bruto barazi me L sasia shumëzim për L çmimi. Apo vlera gjithsej bruto që shumëzon vlerën e tatimit pjesëtuar me 100 e tjerë. Pra të gjitha këto shprehje shkruhen mund të shkruhen në një dritare të veçantë në programin Access, që kjo dritare njihet ndryshe dhe me termin ndërtuesi i shprehjeve. Pra shprehje të ndryshme të cilat shfrytëzohen në Access mund të shkruhen duke shfrytëzuar ndërtuesin e shprehjeve, nga anglisja expression builder. Pra duke shfrytëzuar expression builder ne mund të shkruajmë shprehje nga më të ndryshmet aritmetike, logjike kështu me radhë. Për aktivizimin e tij ne duhet të pozicionohemi në fushën e objektit tek i cili Accessi lejon shkruajnë e shprehjeve. Kështu për shembull, le të marrim tabelën librat në modin për dizajnim të saj dhe me mi le të pozicionohemi për shembull tek korniza pas së cilës shkruan default value e fushës L titulli, supozojmë. Pas kësaj në fund të kornizës do të paraqitet pulla me 3 pika. Nëse klikohet kjo pull në ekran, paraqitet dritare ndërtuese të shprehjeve. Ndërtuesi i shprehjeve mund të aktivizohet edhe nëse pasi jemi pozicionuar me mirë në kornizën e fjalë, shtypet tasti djathtë i dhe në menun rën se klikohet në opsionin build. Është e qartë kjo gjë, për të parë më mirë të gjë, neve do kalojmë pikërisht në database-in ton, në programin Access. Në këtë program kemi ndërtuar 3 objekte, kategoria libra dhe shtëpia botuese. Hapim tabelën librat, kalojmë në modin për dizajnim të saj. Atëherë në design view, në tabelën librat, unë mund të shtoj disa fusha të tjera. Siç e thash, për shembull, neve këtu tek L çmimi, për shembull, ne këtu kemi kaluar, tek validation rule, ne kemi shkruar pikërisht një shprehje më e madhe se 1. Dhe më poshtë te validation text ne kemi futur një mesazh në front teksti që do të na dalë ku ne fusim vlera të gabuara që nuk përputhen me formulën. Nëse unë do shkoj tek pulla me 3 pika, ja ku e kam 3 pika këtu, që njihet me termin build, klikoj këtu, do dalin pikërisht në dritaren expression builder. Kjo dritare është dritare e njohur e ndërtimit të shprehjeve. E ndarë me kategoritë të caktuara, function, constants dhe operators. Atëherë, po të shkoj të operatorët, për shembull, po të klikoj te plus më njëherë, më hapet nën kategoritë e shprehjeve ku do përdorën operatorët, operator aritmetik, të cilët neve sapo i shpjeguam, operatorët krahasues, logical, operatorët logjik dhe operatorët tekstual. Atëherë, ne kemi parë tani vetëm operatorët aritmetike dhe këtu, më e madhe se 1, ne kemi pikërisht shprehjen tonë aritmetike. Shprehjen aritmetike që kemi ndërtuar pikërisht edhe në këtë dritare expression build. Kjo dritare mund të fitohet edhe duke klikuar në fushën në këtë veti, në këtë rresht themine, në validation rule, po klikoj me butonin e djathtë, ja ku kam opsionet build, zoom, paste dhe properties, po klikoj te build, do të dalë tek njëjta dritare e ndërtimit të shprehjeve me emrin expression build. Besoj se është e qartë ajo që duhet të shpreh. Në këtë database unë po shtoj edhe 3 fusha të tjera, njëherë për njëherë, do shtoj disa fusha që lidhen kryesisht do lidhen me llogaritjet. Fusha e parë që do shtoj do jetë L furnizim. L furnizim, e cila do jetë e tipit kjo fushë e tipit number, field size për L long integer, numri plot shumë i madh, dhe te caption mund të shkruaj këtu për shembull me të mëdha, mund të shkruaj me të mëdha furnizim. Mund të shkruaj me të mëdha furnizim. Po, kam përcaktuar fushën e parë, në një të gjë do përcaktoj edhe fushën e dytë. Pra, po ta vëmë re, emri i fushës është L furnizim. Fusha e dytë do jetë pikërisht L sasia, themine L sasia shitje. Po them L sasia shitje. Mund t'i vendosja këtu një v poshtë, një underscore themine L sasia shitje. Dhe kjo do të tipit number me të njëjtat karakteristika si fusha e parë, dhe këtu caption do themi shitje me të mëdha. Besoj se është e qartë. Kalojmë tek fusha tjetër, L gjendje magazin. L gjendje një v poshtë magazin. L gjendje magazin.
edhe kjo do jetë tipi number, formati long integer, kështu pilem, numrat të plot shumë të mëdhenj, në si fushë long integer, te formatin e mund të kemi formate ndryshme për sa i përket numrave, për lë bosh edhe te caption, mund të them gjendje magazin, me të mëdha, gjendje, një vi posh, magazin. Gjendje magazin, në këtë mënyrë, gjendje magazin, në këtë mënyrë, unë kam plotësuar pikërisht në modin design view, kam shtuar 3 fushat e tjera dhe me këto karakteristika. Këto fusha janë fusha numerike, mos harroj emrat e tyre që do përdoren në shprehjet, janë pikërisht këto. Janë këto që janë përcaktuar këtu në emrin, në kolonën field name, indeksi L, siç e kemi treguar edhe në mësimet e kaluara, neve na tregon që këto fusha i përkasin tabelës librat. Dhe është mjaft e rëndësishëm ky indeks, përdoret shumë për faktin e thjeshtë sepse ne mund të përdorim në llogaritje, më vonë kur të kalojmë në pyetësorë në formular, fusha që përkasin objekte të ndryshme dhe duke mos patur indekse mund të ngatrohen sepse mund të ngatrohen këto fusha. Pikërisht që mos të ngatrohen, këtë dallim na i bën pikërisht indeksi L. Dhe ky indeks na tregon që këto fusha i përkasin kësaj tabele. Besoj se është e qartë, po të klikoj në view dhe datasheet view, menjëherë japim mjesë për të ndryshim. Atëherë, mua më janë shtuar 3 fushat e tjera këtu, furnizim, janë fusha numerike që mund të përdorin këto për të kryer, të plotësuar dhe që do përfshihen në llogaritje. Atëherë, gjendje në magazin, zgjeroj, pra bëj një formatim paraprak në mënyrë që të shoh komplet emrat e tyre. Pra 3 fushat të cilat neve i kemi bosh. Këto fusha dhe nga vetë emërtimi tyre duken që kanë të bëjë kryesisht me fusha llogaritje, me fusha që do përdoren në llogaritje dhe janë kryesisht fusha që përfshihen në programe ekonomike. Pra ne këtu tani ne do bëjmë një ekonomi, një administrim për sa i përket gjendjes financiare, të shitjes, blerjes së librave, gjendjes magazine kështu me radhë. Kuptohet që neve këto po i përfshim thjesht për të treguar me shembuj përdorimin e operatorëve tan, aritmetik, operatorëve relacional, operatorëve logjik, që ti shohim në më vonë. Kalojmë përsëri në modin design view dhe po të vëmë re, kalojmë në një datasheet view, pra datasheet view, po të vëmë re, në këto fusha neve i kemi lënë bosh, një për një po i lëmë bosh, por edhe mund t'i plotsojmë. Për shembull, fushën furnizim dhe shitje dhe mund ta plotësoj. Që tani, por kjo gjë do të bëhet më vonë për të na treguar më mirë efektet e llogaritjeve. Klikojmë në design view dhe një. Atëherë do shtoj edhe një vlerë tjetër dhe vlera tjetër që një fushë tjetër, që mund të jetë vlera gjithsej bruto. Atëherë un po them këtu vlera ose po them direkt vlera gjithsej bruto pa indeksin L, pasi kjo do jetë një fushë e cila nuk mund ngatrohet, na tregon një fushë ku do përdoren ato që quhen shprehje, edhe nëse do shtojmë një L nuk ka rëndësi, un po them vlera gjithsej bruto. Gjithashtu, kjo fushë do jetë një fushë e tipit llogaritse. Pra po të klikoj këtu, po të vëmë re, shikoni këtu në fund kemi calculated. Klikoj te calculated dhe menjëherë do më hapet dritarja expression builder. Në këtë dritarje expression builder, unë mund të shkruaj formulat e mia që do përdor pikërisht për llogaritje. Atëherë, si do jenë këto formula llogaritse? Në rastin ton, vlera gjithsej bruto, mua do më dali si prodhim la sasia shitje, ka të bëj pikërisht me sasinë që ne kemi shitur, me çmimin e librave. Kjo do jetë vlera gjithsej bruto, pra pa u tatuar fare, sa para janë mbledhur nga shitjet e librave. Do jetë pikërisht shitje me shumëzim për çmimin. Atëherë këtu do gjej pikërisht ne kemi objektin librat, 3 kategoritë për sa i përket zbatimit të funksioneve, konstanteve dhe operatorëve, dhe këtu kemi gjithashtu
në expression kategorisë, në këtu kemi kategoritë ose fushat, emrat e fushave, unë do gjej një fushën le çmimi, klikoj doppje klik te le çmimi, ajo më shkon në mënyrë automatike këtu. Po të vëmre le çmimi përdoret brenda klafave katrore. Atëherë do përdor operatorin e shumëzimit ose shkruaj shumëzim nga të tjera, ose mund të gjej këtë operator duke klikuar te operatorët, ja ku e kam shumëzim, doppje klik te shumëzim, më shto shumëzim, shkoj përsëri te librat dhe gjej fushën tjetër. Cila do jetë fusha tjetër? Do jetë L sasia shitje. Atë e klikoj te L sasia shitje dhe menjëherë këtu më shtua pikërisht dhe L sasia shitje. Pra kjo do jetë formula L çmimi brenda klafave katrore, shumëzim operatori shumëzimit që shumëzon L sasia shitje, që është emri i fushës për shitjet. Dhe kjo brenda klafave katrore. Kjo pra është formula, japim OK, menjëherë kjo formulë u shtua këtu. Më poshtë expression. Këtu te caption mund të vendosim emrin, për shembull, mund të themi vlera bruto. Mund të themi gjithsej bruto ose vlera bruto. Atëherë mund të themi kështu gjithsej. Po e bëjmë të mëdha. Emri fushës që do na shfaqet pikërisht në datasheet view. Në datasheet view, me të mëdha e bëra vlera bruto. Në këtë mënyrë kam shtuar edhe një fushë tjetër, kaloj në pamje, datasheet view, japim yes për të ndryshim. Dhe po të vëmre, shtuar dhe fusha tjetër me emrin vlera bruto, e zgjeroj pa kolonën në mënyrë që të kemë pamje dhe fusha është boshke për faktin sepse ne në shitje nuk kemi shnuar asnjë gjë. Nëse do shnoja disa vlera në shitje, për shembull, do thoshja vlerën 35 cop, kaloj më poshtë, menjëherë vlera bruto u shtua në mënyrë automatike. Po të vëmre kursori pozicionohet gjithnjënda të gjatë sepse kemi vlera të tipit number. Atëherë këto fusha mund t'i pozicionoj të gjitha në qendër, edhe gjatë dizenjimit të tyre në text align kishim opsionin në qendër, po i pozicionoj këtu në qendër të gjitha. Pra dhe njerë në qendër, po i pozicionoj në rregull. Në qendër, të gjitha i kemi në qendër. Këtu mund themi 20 cop janë shitur, vlera kaq, këtu mund themi 100 cop janë shitur, do dalim në mënyrë automatike vlera bruto, këtu mund themi 35 cop, këtu mund të themi 89, këtu mund themi 125, këtu mund themi 500 për shembull, këtu mund themi 156 janë shitur, këtu mund themi 68, këtu mund themi 98, unë për marrë vlerë hipotetike kuptoj të mund themi 25. Po të vëmre, për çdo vlerë që unë shtoj tek kolona shitje, kolona vlera bruto shtohet në mënyrë automatike dhe shenja e simbolit të monedhës është në dollar, e cila merret si një e paracaktuar, pasi siç e dim edhe çmimi ishte në dollar. Po ta vëmre, shtojmë të shitje diçka këtu tek libri i parë. Te libri i parë mund të shtoj edhe 124 për shembull. Në këtë mënyrë mund kompletohet komplet të dyja fushat i kanë kompletuar. Po të vëmre, u shtuan në mënyrë automatike dhe vlera bruto, e cila është një fushë tipit calculation, llogaritë, është një fushë llogaritë. Për furnizimi, shitjen që 24 të libri i parë, unë këtu kam koha përzimin 300 kullës, unë këtu them për shembull kam shtuar, janë furnizuar me 1000 libra, me 1000 libra këtu jam shtuar me 500 libra, këtu me 300 libra, këtu me 1000 libra, këtu janë furnizuar me 150 libra, këtu janë furnizuar me 1500 libra, këtu janë furnizuar me 325 libra, qendër e lëm dhe këtu them 2000 kopje janë furnizuar, këtu janë furnizuar me 3000 kopje, këtu
këtu janë furnizuar me 1500 kopje, këtu janë furnizuar me 1350 kopje, ndërsa këtu janë furnizuar me 500 kopje. 500 kopje. Pra në këtë mënyrë unë kam plotësuar dhe fushën furnizim, po gjendjen magazin, edhe ne këtu mund të kryejmë llogaritje, ashtu siç vepruam me këto me vlerën bruto. Por ne më thamë që gjendjen magazin neve llogaritëm, gjendjen magazin ne e përcaktuam si një fushë tipit number. Në faktikisht ne do ta kishim meqense bëjmë me një fushë llogaritje dhe gjendja magazin do dalim me furnizim minus shitje, unë këtë fushë mund ta fshi dhe mund ta shtoj përsëri para vlerës bruto, e fshim një herë si rresht atë që thash pak përpara dhe e shtoj përsëri. Noctum, falni, do shtoj një fushë insert rows në sipër dhe fusha do ishte pikërisht lë gjendje magazin. Themi edhe një herë lë gjendje magazin, meqense është një fushë llogaritje që unë e përcaktoj që në fillim, lë gjendje magazin, tipi i fushës do jetë tipit calculated, atëherë kryej edhe një herë të njëjtin veprim, edhe këtu mund ta llogarisja shprehjen, pra po të jap cancel, mund të shkruaj shprehjen për llogaritje edhe këtu. Dhe do thoshja brenda klapave, mund të shkruaja pikërisht lë furnizim, doli pikërisht emri i fushës, minus përsëri hapim një klap përushe lë sasia shitje. Me njerë del fusha, edhe këtu mund të shkruaj pikërisht të njëjtën shprehje. Ose po klikoj te butoni në X build, pra të ky buton me 3 pika, dal pikërisht në dritaren expression builder ku kam njëjtën formulë, të cilën mund ta kështuar më lehtë që këtu. Okej. Pasi kam bërë këtë gjë, te caption mund të thoshja gjendjen magazin, me të mëdha po e shkruaj këtë, gjendje me vi poshtë magazin, gjendje magazin, 2 sekonda kam kaluar gabimisht, po gjendje magazin. Atëherë kam përcaktuar dhe këtë fushë të llogaritse klikoj këtu, japim yes, dhe në këtë mënyrë shikojmë është plotësuar, po të vëmë re, gjendjen magazin është plotësuar në mënyrë automatike. Pra, vlera bruto, gjendjen magazin është plotësuar në mënyrë automatike, ku edhe vendin e fushave unë mund ta ndroj, siç e kemi shpjeguar dhe mësimet e kaluara, gjendjen magazin mund ta kaloj para vlerës bruto, pra kam fushën furnizim, shitje të cilat I plotësova nga tastiera dhe vlera bruto dhe gjendja magazin plotësohen në mënyrë automatike në bazë të llogaritjeve. Unë këtu mund të vendosja si një default edhe cop libra ose libra, 876 libra na kanë ngelur, 1000 ka qenë furnizimi, 124 ka qenë shitja, na kanë ngelur 876 libra magazin. Nga shitjet, vlerë bruto kemi 863 presë $0.4 për librin e parë, librin I cili është me ese, libër me ese, ka përzim e ndriçim kullës. Pra, në këtë mënyrë, unë kam shtuar disa fusha të tjera, plotësuese dhe fusha llogaritse, të cilat më hyn në punë mua për të bërë administrim dhe menaxhim të kësaj biblioteke për sa I përket gjendjes financiare. A mund të shtoj dhe fusha të tjera? Një fushë do ishte për shembull vlera e tatimit. Atëherë shkoj përsëri në database-in tim, në pamjen design view, unë shkoj dhe njerë, shtoj dhe një fushë tjetër dhe them vlera tatimit. Dhe them këtu vlera tatimit, mund të shkruaj edhe pas indeksin L. Pra mund të thoshja vlera vi poshtë tatimit është thjesht si vlerë unë shkruaj, si vlerë të e them të tipit këtë vlerë tatimit unë po e them për shembull të tipit number dhe vlerë tatimit mund ta përcaktoj edhe të tipit integer apo double për sa I përket masisë, unë po e përcaktoj të tipit long integer, po nëse do them double është një numër real çfarë do. Atëherë mund ta përcaktoj një nga ato vlera double për shembull po them këtu
ndërsa te formati nuk po e ngacmoj, te caption unë them tatimi. Thjesht them tatimi, shkoj në datasheet view, japim yes dhe kështu unë përcaktoj. Pra, këtu është shtuar dhe një fushë tjetër me emrin tatimi, shkoj te kjo fusha tatimi. Dhe te fusha tatimi, unë mund të vendos disa tatime, për shembull tatimi 10%, këtu tatimi 11%, këtu mund thoshja 11.5%, 10%, 10%, e kështu me radhë, edhe këta mund t'i lënë në qendër, vlerën e fushave. Besoj se është e qartë kjo gjë. Shkoj përsëri në design view, shtoj dhe një fushë tjetër llogaritse, në rastin tonë po shtoj fushën vlera gjithsej neto. Vlera gjithsej neto, vlera vi gjithsej, vlera gjithsej, përsëri vi poshtë neto. Atëherë tipi, kjo do jetë një fushë kalkuluese, pra llogaritse, calculate, si do dali vlera gjithsej neto, vlera gjithsej neto, do dali pikërisht me llogaritje, do dali vlerë bruto minus tatim, pjesëtim për 100. Atëherë, unë do thoshja vlerë bruto, e cila do ishte një fushë llogaritse që ja vlera gjithsej bruto, minus kjo vlera gjithsej bruto, minus, unë tani të fus, do t'i fus fushën tjetër, veprimi që do kryejmë do t'i fus brenda klapave rrethore, hapim një klap rrethore, atëherë vlera e tatimit, klikoj te vlera e tatimit dhe gjitha kjo pjesëtim për 100. Atëherë e mbyllim dhe klapën rrethore dhe në këtë rast unë kam kryer një llogaritje tjetër në fushën vlera gjithsej neto, japim OK, poshës e qartë, edhe të caption unë shkruaj këtu vlera neto. Po e bëjmë të mëdha, vlera neto, vlera gjithsej neto. Atëherë shkoj në datasheet view, japim yes për të ndryshim dhe shikojmë fushën tjetër që cila na është plotësuar dhe kjo në mënyrë automatike. Pra, vlerës bruto i është zbritur pikërisht vlera neto. Sigurisht që unë këto vendet e fushave unë mund t'i ndryshoj përsëri në modin design view, edhe këtu e kam në të djathtë janë pozicionuar këto vlera, unë mund t'i pozicionoj në qendër, gjë që realizohet dhe në design view. Pra jam në vlerën gjithsej neto, text align të thot general, te general unë po zgjedh pikërisht center. Dhe vlera gjithsej neto unë mund ta marr dhe mund ta çoj para vlerës gjithsej, pas vlerës gjithsej bruto, pra pas vlerës gjithsej bruto, vlerën e tatimit mund ta çoj para vlerës gjithsej bruto dhe gjendjen magazin mund ta çoj para pas lë furnizim. Kam ndryshuar vendet, klikoj në datasheet view, jap yes për ndryshim dhe në këtë mënyrë kam ndryshuar vendet. Po të vëmë re, shitje furnizim, kemi këtë fusha të shtuara, furnizim, shitje, me kaq janë furnizuar, kaq kam shitur, vlera bruto, që do na dalin nga shitjet e librave, do të plotësuar, gjendjen magazin, kemi tatimin e përcaktuar dhe vlera neto. Këtu duke shtuar disa tatime, për shembull 12%, po të klikoj, më shtohet në mënyrë automatike dhe vlera neto. 10, 9%, 12%, 10%. Në këtë mënyrë duke shtuar këto vlerat e tatimeve, vetëm thjesht si vlera, si tatime, mua në mënyrë automatike më llogaritet vlera neto. Pra, në një farë mënyre, xhiroja neto sa më ngelet mua si fitim xhiro neto, që jo xhiro bruto, po xhiro neto. Lek i pastër që tepron pas heqjes së tatimit nga vlera bruto. Para e pastër, pra ku vlera monetare është pikërisht në dollar. Besoj se është e qartë llogaritjet që unë përdora për këto fushat që unë shtova dhe fusha numerike. Atëherë, këto ishin për sa i përket përdorimit të shprehjeve aritmetike dhe operatorëve aritmetik. Tani përdorimi drejtares expression builder dhe kalojmë në sqarimin e operatorëve të tjerë pa humbur kohë.
Pa humbur kur kalojmë në sqarimin e operatorëve të tjerë. Pra të gjitha neve këto prioriteti i ekzekutimit është pikërisht ka të bëjë pikërisht me kush veprim do kryhet më përpara gjatë ekzekutimit të shprehjeve aritmetike. Lista prioritare e ekzekutimit të operatorëve aritmetik është ngritja eksponenti, pra ngritja në fuqi ekzekutorit e para, pastaj shumëzimi dhe pjesëtimi, pastaj mbledhja dhe zbritja dhe në fund fare operatori mod. Pra, operatori me numrin dorë 1 është me prioritet më të madh. Kjo gjë pasqyrohet edhe këtu, të operatorët të rangut të njëjtë ekzekutohen për operatorë që janë të njëjtë rang. Për shembull, ne kemi operatorin shumëzim, operatorët njëjtë rang. Këta ekzekutohen nga e majta në të djathtë. Ne nuk mund të marrim llogaritjet nga e djathta në të majtë. Nëse në shprehje ka klapa, si edhe në matematik, prioritet në ekzekutim kanë shprehjet brenda klapave. Ne sapo e pam në shembullin ton që në shprehjen në databazin ton, l funizim minus, tek vlera gjithsej neto, ja ku e kemi në shprehjen ton, po të shkoj të kjo shprehje, vlera gjithsej bruto minus në klapa rrethore, vlera tatimit pjesëtim për 100, pra kanë prioritet sepse veprimet brenda klapave rrethore kryen gjithnjë para veprimeve jashtë klapave. Dhe kjo lidhet pikërisht me atë që me databazin ton që thamë, nëse në shprehje ka klapa, si edhe në matematik, prioritet më në ekzekutim kanë shprehje brenda klapave. Është e qartë, ajo janë rregullat e thjeshta të matematikës, të cilat përdoren kudo, edhe sidomos në informatik. Ja dhe ushtuar edhe një shembull, pra barazi A plus B, veprimet brenda klapave që shumëzon C, kanë gjithnjë prioritet veprimet brenda klapave. Pavarësisht se kemi operatorin e shumëzimit që ka prioritet para operatorit të mbledhjes, por operatori i mbledhjes është një operator që është një operator ku nëpërmjet tij kryhet mbledhja e të dhënave të numerike të dy fushave A dhe B që ndodhen brenda klapave. Prioritet pra ka A plus B brenda klapave rrethore. Operatorët relacional. Në grupin operatorëve relacional bëjmë pjesë operatorët të cilët përdoren për krahasimin e dhënave, përkatësisht për krahasimin e raporteve mes tyre. Pas krahasimit përmes operatorëve relacional, si rezultat fitojnë vlerat logjike true e vërtet dhe false e gabuar. Nëse një relacion është i vërtet, rezultati i tij është true, kurse për relacionet pa vërteta rezultati është false. Duhet kemi të qartë një gjë që gjatë shkruarjes së operatorëve, të cilët fitojnë me dy simbole, për shembull më e vogël baraz, më e madhe baraz, e ndryshme. Radha e shkruarjes së simboleve të veçanta mund të ndryshohet. Për shembull themi baraz më e vogël, por pas përfundimit të shkruarjes së shprehjeve përkatëse, kompjuteri e korrigjon radhën e tyre për t'i sjellë në format që shihen. Kemi shkruar dy herë në gjë, shprehjeve këtu. Po. Së shprehjeve përkatëse kompjuteri korrigjon radhën e tyre për t'i sjellë në të njëjtin në formatin që shihen. Besoj se është e qartë kjo gjë që sapo them, dhe këta janë operatorët relacional, më e madhe, shenja më e vogël, më e madhe, baraz e ndryshme, më e vogël baraz dhe më e madhe baraz. Kaloj në tabelën pasqyruese të tyre. Tabela për mbledhjes së operatorëve relacional me shembuj të zbatimit të tyre për vlerat caktuara, A barazi me 4 dhe B barazi me 7. Janë marrë dy vlera A dhe B, A-ja 4 dhe B barazi me 7 dhe janë sqaruar operatorët. Jepet operatori, domethënia, shembulli dhe rezultati. Për shembull, kjo shenjë paraqet më i vogël se, do thotë më i vogël se, është dhënë një shembull A plus 1, A-ja është e barabartë me 4, është më vogël se B, ku B është e barabartë me 7. A është e vërtet kjo gjë? Po 4 plus 1 është 5. 5 është më vogël se 7, është më vogël. Si rrjedhoj, rezultati do jetë true. Siç veprohet me simbolin më i vogël se, ashtu logjikohet për çdo simbol. Më i vogël baraz, më i madh baraz dhe e ndryshme. Për çdo krahasim që bëhet me anë të operatorëve relacional, ne do na kthehet një vlerë true e vërtet ose false e pa vërtet. Operatorët relacional, një ndryshe dhe operatorët krahasues. Pra, ky është kuptimi operatorët krahasues.
Ngjashëm me shprehjet aritmetike shkruhen edhe shprehjet relacionale, por këtu përveç operatorëve relacional shfrytëzohen edhe operatorët aritmetik. Për shembull, shprehjet relacionale mund të duken kështu: vlera gjithsej bruto më e vogël barazi se lehtësia shitje që shumëzon L çmimi plus 3. Radha e ekzekutimit të operatorëve relacionale është e tillë, pra duke nisur prioritet më të madh ka njëshi, pastaj dyshi e kështu me radhë. Nga njëshi te gjasha kemi shenja e barazimit ka prioritet, pastaj e ndryshme ka më prioritet, pastaj ka prioritet më të vogël se shenja e barazimit, por ka prioritet më të madh se shenjat pasardhëse. Më e vogël ka më pak prioritet, më e madhe ka akoma më pak prioritet, më e vogël barazi ka më pak prioritet dhe shenja që ka më pak prioritet se të gjitha këto është më e madhe barazi. Pra duke nisur nga njëshit e gjashta, në këtë drejtim operatori me baraz ka prioritetin më të madh. Pra operatori me numër endor 1 është me prioritet më të madh. Meqense me shprehjet relacionale shkruhen edhe shprehjet aritmetike, radha e ekzekutimit të operatorëve përcaktohet në fillim kanë ekzekutohen operatorët aritmetik, pastaj operatorët relacional. Operatorët logjik. Nuk po ndalem në shembuj se ashtu siç veprova me operatorët ashtu siç veprova me operatorët aritmetik, mund veproj edhe me operatorët relacional. Duhet të kemi të qartë një gjë që operatorët relacional, siç e tham pak më përpara, operatorët relacional kryesisht përdoren zakonisht kur kemi të bëjmë me filtrime. Pra, ne në mësimin pasardhë që do shohim, që ka të bëjë me renditjen dhe filtrimet, gjitha llojet e filtrimeve në programin Access, do hasemi shpesh me operatorët relacional. Por pasoj, rrjedhoj nuk po zgjatemi në këtë mësim për faktin e thjesht sepse do kemi të bëjmë me operatorët e tjerë, të cilat do na hanë më shumë kohë, për të kursyer kohë. Atëherë kalojmë tek operatorët e tjerë, operatorët logjik. Për krahasimin në shumë shprehjeve, njëkohësisht përdoren operatorët logjik. Këtu janë dhënë operatorët logjik, logical operators, atëherë këtu kemi këto operatorë kryesor logjik, operatori AND, OR, XOR dhe NOT. Këto janë operatorët në përdorshëm. Por përdoren edhe dy operatorë të tjerë, siç janë operatori IMP, implication dhe equivalent, ku këta dy operatorë përdoren më pak, pra janë më të rrallë. Le të japim edhe një tabelë për vlesat e këtyre operatorëve. Operatorët logjik për krahasimin e shprehjeve me të dhëna, në tabelën më poshtë janë marrë për shembull x i barazim me 2 dhe y i barazim me 5, ku këtu AND ka kuptimin e operacionit e do thot dhe është dhënë një shembull. Në qoftë se x i më i vogël se 7 dhe y i barazim me 5, nëse plotëson të dyja kushtet njëkohësisht, do na jepet rezultati true. Mbani mend funksionet logjik në programin Excel, kur kemi bërë një mësim në programin Excel, ne kemi një ngjashmëri, vetëm se këtu kemi këto quhen operator dhe nuk quhen funksione. Pra AND ku plotëson dy kushte njëkohësisht, x më i vogël se 7 dhe y i barazim me 5, këto kryesisht përdoren në shprehje të ndryshme për krahasimin e shprehjeve të ndryshme ne shumë shprehjeve dhe njëkohësisht neve mund të përdorim operatorët logjik. Or do thot ose x është ndryshëm nga 2 ose x është më i madh se 3. Është false. Pse? Sepse x është ndryshëm nga 2. X është i barabartë me 2 ose x thot më i madh se 3. X nuk është më i madh se 3 sepse x është 2. Pra në rastin ton përsëri operatori OR që është përdorur për të krahasuar x-in në të dyja rastet, na kthen rezultatin false. XOR do të thotë ekskluziv ose, edhe këtu na është dhënë një shembull ku na jepet rezultati i vërtet dhe NOT kundërshton. Pra jo y me masë 3. A është y me masë 3? Y është me masë 3, por më qenë se unë thash jo y me masë 3, rezultati që do na jepet do jetë false, sepse y është me masë se 3. Pra, NOT kundërshton vërtetësinë e një kushti të caktuar. Këtu në është një tabel akoma dhe më e madhe, rezultatet e operatorit logjik NOT kur zbatohen
kur zbatohet për dy vlera logjike true dhe false. Në të dyja rastet, pra për x dhe y, për të gjitha rastet e shqyrtuara, false and false na jep false, false or false na jep false dhe false XOR false na jep përsëri false. Për çdo rast x dhe y, false and true do na japi false, false or true do na japi true dhe false XOR true do na japi true. Kështu bëhet ky krahasim të operatorëve më të përdorshëm and or dhe XOR. Ndërsa rezultatet e operatorit logjik not kur zbatohen për dy vlera logjike true dhe false janë x not true do na japi false, x not false do na japi true. Pra në qoftë se kemi x not true do na japi false dhe x not false do na japi true. Këto janë rezultatet e pritshme kur nëpërmjet operatorëve and or XOR dhe not. Për të kuptuar më mirë këto duhen përdorur pikërisht në shembuj praktik. Vlera null. Gjatë mbushjes me vlerat të tabelave ndodh që për ndonjë fushë të saj, në momentin e mbushjes të mos dihet vlera dhe si e tillë fusha lihet zbrazët, ose që është e njëjtë. Lihet zbrazët, ose që është e njëjtë, mund të ndodh pa dashje që vlera e fushës së mbushur të fshihet. Në këtë rast themi se vlera e fushës është null dhe kjo vlerë nuk është true, pra që përfaqësohet me vlerën -1 në kësim rezultati. Kjo vlerë nuk është false, që përfaqësohet me vlerën 0, dhe kjo vlerë nuk është e barabartë me 0, as nuk është një vlerë që fitohet me shtypjen në tastier të tastit për zbrazdir. Nëse në kombinimet e vlerave në tabel futet dhe vlera null, tabela jonë do të duke sipas kësaj përmbledhje. Shihni me vëmendje këtë tabel dhe analizoni se si merren rezultatet përkatëse me kombinimin e x-it dhe y-it nëpërmjet operatorëve and or XOR dhe nëpërmjet operatorit not. Rezultatet e operatorit logjik not kur zbatohet për tre vlera logjike true, false dhe null, të cilat njihen ndryshe edhe si konstante. Të treja këto vlera true, false dhe null njihen ndryshe edhe si konstante. Në këtë rast unë them not true na jep false, not false na jep true dhe not null na jep null. Atëherë, kjo është interpretimi për vlerën null. Kalojmë shprehjet logjike edhe tek shprehjet logjike duke nisur nga operatorët aritmetik me kombinim me shprehje relacionale dhe të operatorëve logjik mund të shkruan ato që quhen shprehje ndryshme logjike. Për shembull, një shprehje logjike mund të duket kështu: l furnizimi or l sasia shitje plus 3 më e madhe se l gjendje magazin. Vlera e kësaj shprehje do të jetë true nëse l furnizimi më e madhe se l gjendje magazin, ose l sasia plus 3 më e madhe se l gjendje magazin. Pra në qoftë se një nga të dyja është më e madhe se l në gjendje magazin, një nga të dy fusha është më e madhe se l gjendje magazin, në këtë rast do kemi kthim të vlerës true. Në rast të kundërt, në qoftë se asnjë nga këto kushte nuk plotësohen, do kemi një vlerë të kthimit false. Shpesh në shprehje përdoret operatori logjik not, për shembull kështu: not l gjendje magazin më e vogël se 30. Radha e ekzekutimit të operatorëve logjik është not, and, or, XOR, equivalent dhe implication. Me që shprehjet mund të përmbajnë operator aritmetik, relacional dhe operator logjik, gjatë ekzekutimit të tyre duhet të patur parasysh radha e ekzekutimit të grupeve përkatëse të operatorëve. Në këtë rast, në fillim ekzekutohen operatorët aritmetik, pastaj operatorët relacional dhe operatorët logjik. Kalojmë. Cilat janë operatorët e tjerë? Në grupin e operatorëve të cilët shfrytëzohen në akses, duhet të përmenden edhe operatorët vijues. Të tillë janë and, like, in, is dhe between. Dy operatorët e parë and dhe like shfrytëzohen vetëm gjatë punës me tekste. Dhe ne do t'i shohim konkretisht në databazin ton, por ne po japim mirë kuptimin e operatorëve pra të këtyre operatorëve. Operatori and, ky operator përdoret për bashkimin e teksteve stringjeve, kështu për shembull nëse emri barazim me agim dhe mbiemri barazim me mali, përmes shprehjes personi barazim me emri and mbiemri, keni kujdes, and nuk shohet me fjalë, po është simboli and, emri and mbiemri, variablës personi ndahet vlera agim mali. Nëse duam të vendosim një zbrazim në mes të emrit dhe mbiemrit të vlerave për variablës personi, shprehjes përkatëse duhet të shkruhet kështu: personi barazim me emri and në thonjza and mbiemri. Sipas nevojës, vlerat e variablave mund të kombinohen edhe me tekste duke shënuar ato në thonjza. Për shembull kështu: adresa barazim me adresa and rruga
krijohet një hapësirë ndërmjet adresës, and rruga e emri fushës, përsëri nëpërmjet operatorit end krijohet një hapësirë dhe këtu qyteti dhe rruga janë emra të fushave, ndërsa adresa janë tekste çfarë do të shkruar brenda thonjzave. Në këtë rast, gjatë bashkimit të teksteve mund të shfrytëzohen edhe blerë numerike, siç është ky rasti këtu. Në rastin tonë, numri mund të paraqesë një vlerë numerike. Për ta kuptuar më mirë të gjë, zbatimin e operatorit end, unë këtë gjë shoh më mirë në database-in tim. Të tjerat mund të kisha provuar për para arsye kohe, nuk po i provoj, mund t'i provoni vetë, unë thjesht i përmenda, tashmë dihet mënyra se si mund t'i provoni, provojmë operatorin end. Atëherë, shkojmë në database-in ton, këtu kemi shtuar këto 4 fusha, por mund të shtoj edhe një fushë tjetër. Për shembull, duhet të bashkoj fushën L titullin me L autorin. L titulli dhe L autori mund thoshja kështu, për shembull L titull, po them L titull, mund të thoshja L titull vi L titull autor. Kjo fush mund të jetë një fush, në rastin ton, një fush kalkuletit, po e marr, që të dalë në mënyrë automatike, dhe këtu do përdoret që quhen operatorë të ndryshëm, operatorin end, për shembull, operator të tjerë siç është operatori end. Kjo mund të kombinohet gjithashtu dhe me operatorë të tjerë, por unë po përdor një këtë dhe këtu mund të them, për shembull, marrim fushën e parë dhe them L titulli, doppio klik, L titulli gjej operatorët e tjerë, operatorin end, këtu mund të vendosja 2 thonjza, përsëri operatorin end, 2 thonjzat mund t'i veçoj pak, një hapësirë, edhe këtu mund të përdorja 2 thonjza qift, krijon një hapësirë, një vi, përsëri në thonjza qift, dhe përsëri operatorin end, mund të shkruaj nga tastiera ose që këtu, dhe këtu përsëri në thonjza dhe përsëri operatorin end, dhe shtoj gjithashtu fushën tjetër të librat dhe të shtoj L autori. Pra ne do na jepet titulli i librit dhe L autori. Japim OK, u shtua kjo shprehje te caption, o mund të thoshja kështu, titull, po i bëjmë të mëdha, titull, vi autor. Do të kemi kujdes mos të ngatroj rreshin, pra edhe një herë titull vi autor. Titull vi autor, pra kam përshkruar captionin në këtë fush, atëherë, pasi kam bërë këtë gjë, ekzekutoj, kaloj në pamjen datasheet view dhe shoh rezultatin. Po, titull dhe autor u shtua dhe po të mëmre shikojmë që koha për zgjim, Ndriçim Kulla, Ora Zoparkut, Zia Çela, Matilda Brunilda Zllami, Qelia Liris, Kaon Seriani. Fusha është titull autor. Pra fusha plotësuar në mënyrë automatike së tipit calculation dhe kjo fushë u përftuar nga bashkimi i 2 fushave duke përdorur operatorin end. Pra duke përdorur operatorin e njohur end. Besoj se është e qartë, ja kush te expression kemi shprehjen e bashkimit, te caption kemi shkruar titullin e fushës, pra emrin e fushës, si do na paraqitet ajo në pamjen datasheet view. Është e qartë si përdoret operatori end. Atëherë, kaloj në prezantimin tim, dhe në prezantimin tim shikojmë operatorët e tjerë,
Operatori like përdoret për krahasimin e dy objekteve me përmbajtje tekstuale. Si rezultat i krahasimit fitohet njëra nga vlerat logjike true, false ose null. Në formë të përgjithshme, shpreha me operatorin like shkruhet kështu: emri i variablit, pra i fushës, like dhe testi brenda thonjzave, ku a objekti përmbajtjet e cili testohet, ndërsa t përmbajtja e objektit testues. Është edhe një shembull, për shembull fusha me fusha emri, pra me emrin emri, like besa. Besa është pikërisht e dhëna që testohet, pra e dhëna është përmbajtja e fushës që përmbajtja e objektit testues. Në rastin ton, fusha ose objekti testues është pikërisht emri. Kompjuteri jep rezultat true për të gjithë personat me emrin besa. Zakonisht operatorët, këta operatorë si like, si and dhe kështu me radhë, përdoren kryesisht kur neve bëjmë renditje dhe filtrim. Renditja dhe filtrimi do pasqyrohet në mënyrë do jepet në mënyrë të plotë në mësimin pasardhës, ku përdorimi operatorëve like apo operatorit and dhe operatorëve të tjerë që ne do shohim do të jenë të shumë, pothuajse të shpeshtë, për faktin e thjeshtë sepse kryesisht këto operatorë përdoren gjatë testeve, pra gjatë testimit kur ne kërkojmë të dhëna të caktuara. Gjatë përcaktimit të përmbajtjes së objekteve testues, mund të shfrytëzohen edhe ata që quhen jokera. Këtu janë paraqitur 3 jokera me simbolit përkatëse, pikpyetje, yll dhe thurje. Pikpyetje paraqet një simbol të çfarëdoshëm vetëm në pozitën ku vendoset, yll simboli çfarëdoshëm prej pozitës ku vendoset, ndërsa thurje shifër numërike nga 0 në 9 vetëm në pozitën ku vendoset. Këtu janë dhënë shembujt përkatës, tu të theksuar që edhe jokera do të shpjegojnë në mësimin pas ardhës, i cili do të trajtohet në mënyrë të plotë. Operatori in në formë të përgjithshme, shprehet ku përdoret operatori in shkruhet kështu: pra fusha testues ku objekti ku përmbajtja e cilit do testohet, in, v1, v2 dhe v9 janë vlerat përkatëse. Vlerat që kërkojnë brenda objektit që testohet. Një shembull, për shembull l kodi in 135. Kompjuteri jep rezultat true për të gjithë numrat rëndor 1, 3 dhe 5. La autori in Ziacela, Brunil Dazlami, kompjuteri jep rezultat true për të gjithë emrat brenda klapave. Atëherë është fare e qartë kjo gjë, neve mund ta përdorim dhe operatori is, shfrytëzimi i operatorit is lidhet vetëm me vlerën logjike null. Gjatë përdorimit, shpreha përkatëse në formë të përgjithshme shkruhet a is null, ku a objekti, përmbajtja e cilit testohet nëse është i zbrazët, përkatësisht nëse ka vlerë logjike null. Shembull, për shembull, LSBN is null. Kompjuteri jep rezultat true për të gjithë librat ku në fushën përkatëse LSBN nuk është shënuar asgjë. Për ta kuptuar më mirë të gjë, do ta shikoj pikërisht në database-in tim në shembullin tonë. Atëherë kalojmë në database-in tonë. Atëherë kthehemi edhe një herë në prezantimin tonë dhe po të vëmbrej shembullin e fundit. LSBN is null. Neve këtë do testojmë. Fushën LSBN. Atëherë shkoj në database-in tim, në design view dhe unë mund të shtoj një fushë tjetër. Për shembull, unë këtu them L fushë testuese. L pra dhe një libri
mund themi lejse bëna is nga tastiera dhe këtu them is null. Heqim këtë, lejse bëna is null. Atëherë, pra mund të zgjedh vlerën null këtu, false null apo true. Atëherë lejse bëna is null. Japim OK. Kjo është pikërisht formula që unë do përdor, siç e thashë në prezantimin tim. Pra lejse bëna is null. Pasi kam bërë këtë gjë, mund të thosha edhe këtu fush test, fush test për lejse bëna test, mund thosha këtu lejse bëna test. Pasi kam bërë këtë gjë, shkoj në datasheet view, japim yes për të ndryshim dhe shkoj pikërisht te fusha që neve na ushtua. Dhe po të vëmë re tek lejse bëna test e zgjeroj pak, neve na shfaqen të vlera 0, -1, siç e kemi treguar. -1 na paraqitet kur vlera është e vërtet, ndërsa 0 kur vlera është false, e pa vërtet. Atëherë bëj e selektoj fushën i çoj gjitha në qendër dhe vëmë re që kur kjo gjë është e vërtet, po të vëmë re fushat lejse bëna është bosh për regjistrimin 4, 5, 6 kështu me radhë, do na pasqyrohet pikërisht me vlerën -1. Rezultati është i vërtet -1, pikërisht ku lejse bënaja është e paplotësuar. Për të gjitha të tjerat, për 0 dhe 0, lejse bënaja është e plotësuar. Besoj se është lejse bënaja, falni, jo këtu, lejse bënaja është kjo këtu, pra ISBN Identification Serial Book Number, vetëm regjistrimi i parë dhe regjistrimi i 8, vetëm të dy regjistrime janë të plotësuara. Në rastet e tjera, këto janë të paplotësuara. Pra, kur janë të paplotësuara, ne marrim vlerën e vërtet me -1. Në rast të kundërt, do merret vlera e pa vërtet false. Pse? Sepse neve përdorëm is null. A është fusha kjo null, kjo nuk është e vërtet. Atëherë do merret pikërisht vlera false. A është kjo fush tjetër me regjistrimin numëror 2 ISBN e plotësuar? Jo, kjo është bosh. Atëherë është e vërtet, kushtet që neve vëmë do merret vlera -1. Shkojmë edhe një herë përsëri në design view dhe mund ta ndryshojmë pikërisht këtë gjë, ku themi lejse bëne, shkojmë ndryshojmë formulën, l ISBN is null, edhe këtu mund të thoshja is not null. Nuk është bosh e zbrazët. Atëherë, nëse unë them is not null, nuk është bosh, datasheet view yes dhe marrim rezultat të kundërt. Tani nishat bëhen 0 dhe 0 bëhen -1. Nuk është bosh. Kush nuk është bosh? Është vetëm regjistrimi 1 dhe regjistrimi 8. Të tjerat janë bosh. Atëherë, këto të tjera me qenë se janë bosh, për të tjerat, regjistrimet e tjera që janë bosh, do të merret pikërisht vlera false, e pa vërtet 0000, për faktin e thjesht, sepse formula është e tillë, lejse bëna is not null. Besoj se është e qartë ajo që duhet të shpreh. Pra, është e qartë përdorimi i operatorit is dhe operatorit not, të koordinuara këta të dy bashk, gjithashtu dhe përdorimi dhe përdorimi konstantes null. Operatori i fundit është operatori between. Kjo është sintaksa e përdorimit të operatorit between. A objekti për mbajtja të cilit testohet, V1 dhe V2 janë kufit e vlerave që kërkojnë brenda objektit që testohet. Na edhe dhe shembuj, në rastin ton, kompjuteri në rastin e parë, fusha është L faqe, between operatori, 100 dhe 300 janë vlera numerike konstante, ndërsa end operatori end. Këtu përdorojmë mënyrë të koordinuar operatori between dhe end. Kompjuteri jep rezultat true për të gjithë librat me numrat të faqeve midis numrave 100 dhe 300, ndërsa këtu kemi testim për vlerat brenda objektit A, vlera tekstuale. Në rastin ton, kompjuteri jep rezultat true për të gjithë autorët e librave, emrat e cilëve fillojnë me shkronjën A, B, C deri tek F. Ky ishte mësimi të dashur miq, besoj të ketë qenë i kuptueshëm për ju, një mësim i gjatë, por tepër i domosdoshëm për ecurinë të mirë në mësimet e mëvonshme. Miru takofshim në mësimet e tjera.